Në Pallatin e Rinis, Kulturës dhe Sporteve, sot në Prishtinë është hapur ekspozita humanitare për të drejtat dhe liritë e femijeve, arti së drejtësime. Në këtë ekspozit, me punimet e tyre, morën pjesë 20 femijë nga 20 shkolla fillore dhe të mesme të kryeqytetit. Përmes eseve dhe pikturave në zonës të shkollave fillore dhe të mesme të Prishtinës, në ekspozitën Arti Zëri së Drejtësime, paraqeten kreativitetin e tyre me qëllim të ngritjes së vedijes së qytetarëve rreth të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Ky ekspozit u hap të hënon në Pallatin e Rinis, Kulturës dhe Sporteve në kryeqytet, e organizuar nga organizata jo qeveritare e TEA. Drejtat e njeriut janë drejta që thjesht na përkasin sepse jemi njerëz. Mirë po shpesh shtrohet pyetja nëse si gëzojmë këto drejta, a jemi njerëz? Ose nëse ne i gëzojmë e ajp, ose ajo pra nesh nuk i gëzon, a jemi njerëz pra? Gjithë që në fakt mendoj që duhet bëhet shumë a shumë, pasi kryesisht kjo çështje lihet anash qoftë prej institucioneve shtetërore, qoftë prej shoqërisë civile, dhe kategoritë shoqërisë që duhet të angrisin zërin më shumë për këtë çështje. Ndërsa Suzana Ahmeti, pjesë e organizatës e TEA, tha se kjo ekspozit ka karakter humanitar. Qëllimi i kësaj ekspozite është që këto piktura të shesim për qytetarët, për institucionet, organizatat dhe kushdo tjetër që është interesuar, dhe me grumbullimin e këtyre mjeteve ne të blim të materiale shkollore për fëmijët dhe nxënësit në nevojë të po këtyre shkollave të cilat kanë bashkëpunuar me neve. Ekspozita është përkrahur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe nga Pallati i Rinisë, Kulturës dhe Sporteve. Kolegu Art Kuqi është në studion e Arenës, i cili na prezanton lajmet kryesore nga sporti. Arti, linja për ju në Arenë. Faleminderit Valdrin. Në fakt, rësia fundit që vjen nga redaksia Sportit në Tribuna Channel, është fakti që nga mbrëm kemi filluar me formatin e ri të emisionit Arena, i cili të dielën do të zgjatë një orë gjysmë. Në emisionin e parë pati debat shumë të nxehtë ndërmjet trajnerëve Bylbyl Sokoli e Ismet Munishi, ndërsa në studio ishte i ftuar edhe afrikani i vushtrisë Mankenda Gutier dhe kryetari i klubit Agron Selimi. Të dielën për shëndetja për mbyllës e emisionit sportiv Arena nuk do të jetë më në ora 20:30. Kjo pasi që në këtë ditë vjen formati ndryshe i emisionit javor, i cili do të zgjatë 1 orë 30 minuta, pra nga ora 20 deri në 21:30. Emisioni parë javor erdhi me shumë risi, ku mes lajmeve ekskluzive nga futbolli vendore legionarët, pati edhe debat të nxehtë ndërmjet trajnerëve Bylbyl Sokoli e Ismet Munishi, si dhe përgjigje interesante në shqip nga afrikani i vushtrisë Mankenda Gutier. Ky i fundit u përkujdes për ta relaksuar maksimalisht emisionin, duke i treguar fjalët që i di në gjuhën e ëmbël shqipe dhe duke parashikuar fituesin e titullit kampion. Ai përkthej nga presidenti i klubit të vushtrisë Agron Selimi. Kjo vija që e ka, a e ka prej frizit apo e ka ndo një shenjë, nëse vonë me pyrë. Le tash këta në nga të fetua me mu, ta ju janë në aksidon. Ha, në gjithi më me, nëse mon stili. Jo, stili. Ka mësuar ndo një fjallë që gjatë tyre mujve? Ta prikë kështu zë albane, kelke mu? Ui, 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 kom la salitacion. Par exemple? Cilat? Tushie. Tushie? La salitacion, mi mama, mi edita, mi manjes. Kush do të bëhet kampion për të cilë është ekipi më i fortë që ju ka dukt? Fioniki. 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 Koha për të bërë pak sa më serioz me debatin që ndizet nga Bylbyl Sokoli, cili ju përgjigjet kritikave të Ismet Munishit për zhargitjen e lojës në sfidën Fionike Ligjilani. Nëse nuk është treneri vetëm Ismet i vetëm trener që ka qef mi hin huj me disa deklarata dikujt. Hinë qefë, edhe unë e kuptoj, po, unë e kuptoj Ismetin, edhe i kuptoj shumë trenerat të rritë të cilët kanë dëshirë me deklarata, me përfitu simpatit të dikujt, edhe në këtë rast, mendoj deklarata Ismetit ka qenë në këtë drejtim. Fjalet e profes nuk ka përdien led nga Ismet Munishi, i cili përtej argumentimeve të deklaratave që i ka dhënë, e quan Sokolin Sir Alex Ferguson. Sështë në regull tash, me këtë deklarat, jo, unë e pijin hatër, kujna pijin hatër unë? Kjo nuk qëndrën edhe, nuk është mirë kësi goditje të tëllë ta shonë treneri i ri, be e kip ju hinë hatër, ti ko ke Alex Fergusoni, s'pjeshe në hatër t'i kërkojnë, është gjo normalit ta shonë e që hinë hatër t'i kujnë.
kjo nuk është, s'është okej. S'është në rregull. Përpas lajmeve nga futbolli vendor e legjionarët, pati edhe përmbledhje të fundjavës ndërkombëtare, me më të rejat nga futbolli dhe sporte tjera më të popularizuara në botë. Pra, tash tutje agjendën e ditës së diel e keni të qartë, që nga ora 20 deri në 21:30 jeni nxënë duke e parë Arenën e Befasive, emisionin që sjell debate të nxehta dhe të pathëna më parë. Te legjionarët konfirmohet interesimi Bayern München për Granit Xhakën, por shikoni se çfarë duhet të bëjë giganti gjerman nëse dëshiron ta transferoj kosovarin në janar. Nëse Bayern München dëshiron transferimin e mesfushorit kosovar Granit Xhaka, atëherë i duhet t'i jap arkat dhe të paguajë një shumë të madhe. Një gjë të tillë e konfirmoi trajneri Borussia Mönchengladbach Andre Schubert, i cili nuk e moi faktin që Bayern e kërkon Xhakën. Schubert nuk e ka muar se Xhaka mund të largohet nga Gladbachu, mirëpo ai ka paralajmëruar ekipet e interesuara se duhet të paguajnë shumë të madhe nëse dëshirojnë mesfushorin në radhët e tyre. Unë mendoj se është diçka e madhe kur klubet të tilla të mëdha si Bayern München apo të tjera kërkojnë Granitin. Një gjë jemi të sigurt, nëse ai largohet, ne do të fitojmë shumë para, ka thënë Schubert. Tutje ai komentoi kartonin e kot që Xhaka mori në ndeshje ndaj Darmstadtit, duke zbuluar që Prishtina si e pranoi gabimin duke kërkuar më pas edhe falje. Graniti gaboi në ndeshjen e fundit dhe pranoi këtë. Ai u ndëshkua me të kuq, por pas ndeshjes kërkoi falje për atë që e bëri. Ai është një kapiten i shkëlqyer dhe nuk i friksohet askujt, ka shtuar më tej trajneri i Gladbachut. Përkundër daljes me të kuq të Xhakës në minutën e 38, Gladbachu mposhti Darmstadtin me rezultat të ngushtë 3-2, duke marrë 3 pikë me të cilat ngritet në pozitën e 4-të me 29 sosh. Top lajmi ditës në arenën ndërkombëtare është suspendimi nga futbolli për Sepp Blatter dhe Michel Platini. FIFA ka konfirmuar se edhe Sepp Blatter dhe Michel Platini janë suspenduar për 8 vjet nga futbolli. Në komunikatën e organizatës më të madhe të futbollit përmendet transferimi 2 milion frangave nga Zvicranit e Francezin në shkurt të vitit 2011. Më të i thuhet se Blatter si presidenti FIFA se ka autorizuar pakesën të Platini, pa ndonjë bazë ligjore apo marrëveshje të nënshkruar mes dy zyrtarëve. As në deklaratën e tij të shkruar e as në seancën dëgjimore, Blatter nuk arriti të tregojë ndonjë bazë ligjore për pagesën, thuhet mes të tjerash në kumtesën prej 40 faqesh që është publikuar nga FIFA. Kraha suspendimit, Blatter është gjobitur edhe me 50.000 franga zvicrane, kurse Platini me 80.000. Gjatë një konference për shtyp, 79-vjeçari Blatter ka konfirmuar se do të apelojë në kas, ndërsa është shprehur se është i befasuar nga Komiteti Etik i FIFA-s, pasi nuk e ka njohur marrëveshjen verbale mes tij dhe Platinis. Ajo që më ka befasuar është se Komiteti Etikës e mohoi ekzistencën e marrëveshjes verbale. Menduam se kishim bindur panelin rreth asaj pagese, ne kishim marrëveshje gentlemanësh, do të përdor gjykatat sportive më tutje. Do të shkojmë përsëri në komitetin sportiv edhe në gjykatat në Zvicër. Jam qytetari i Zvicrës, sipas ligjeve të saj, nëse dënohesh për 8 vjet, atëherë duhet të kryesh ndonjë krim shumë të rënd. Në rregullat e FIFA-s thot se mund të kesh një marrëveshje të shkruar ose marrëveshje verbale. Do të luftoj për mua dhe për FIFA-n. Jam i suspenduar për 8 vjet, por për çka? Ka thënë Blatter. Ndërsa presidenti UEFA-s Michel Platini është shprehur se përmes këtij vendimi dëshirojnë ta eliminojnë nga futbolli. Vendimi i Komitetit Etik të FIFA-s dënoi me nga 8 vjet suspendim nga të gjitha aktivitetet e futbollit, ndërsa Platini dhe Blatter kanë konfirmuar se të dy do të dërgojnë rastin në gjykatën e arbitrazhit sportiv. Platini theksoi, përveç se do ta dërgoj rastin në gjykatën e arbitrazhit sportiv, do të ankohem edhe në gjykatat civile për të marrë dëmshpërblim për çdo paragjykim që kam vuajtur gjatë këtyre javëve shumë të gjata, është shprehur francezi në një deklaratë për mediat në Zvicër. Ai është shprehur se ky vendim nuk e befason atë. Vendimi nuk më befason mua, jam i sigurt se vendimi është marrë para datës 18 dhjetor dhe ky vendim është vetëm një mbulim patetik i dëshirës për të më eliminuar nga bota e futbollit, ka thënë Michel Platini. Se çfarë moti do të kemi nesër, shohim bashkë grafiken e meteorologëve për Kosovë dhe Shqipëri.
Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët. Këtu e përmbyllim kontaktin për sonte. Emisioni i radhës është nesër në të njëjtën kohë. Mirupafshim.